Ashtu si që thashë që rada zi do i sjellim intervistat e kju, tani këtu pranë me është Ylberi, cili ka rëmbyer 2 çmime sonte urime. Faleminderit shumë. Na thuaj pak sa për emocionet e tua në skenë, si u ndjeve atëherë kur ta prezentuesit e thirrën emrin tuaj? Them të drejtën, nuk kam pritur se do të marrë ndonjë çmim, mirë po ishte një emocion shumë i veçantë, domethënë kur e mora çmimin e parë, domethënë për këngë më e mirë popullore. Mirë po isha shumë i kënaqur se fitova atë çmim dhe veç se u rahatova. Kur e përmendën edhe emrin për çmim, domethënë këngë pop folk çmimi i tretë, edhe më shumë kisha emocione dhe s'di si ta shpreh. Atë ke marr 2 çmime sa i përket do të thotë zhanrit popullor. Mund na këndosh tani për të gjithë ata që janë pranë ekranit televiziv një pjesë live një këngës çfarë të duar. Do ta këndoj kësaj këngë, domethënë që ka rëmbyer 2 çmime. Moj zemër e djegur, si qeli ke hekur, edhe ti më shumë s'ke duru. Na ka vra dashnia, ndarja dhe tradhia, kjo jetë për ne kam baru. Adherë, Ylberi, faleminderit shumë që s'pari ishe pjesë e festivalit tonë dhe njëkohësisht për intervistën e dhënë dhe këngën e kënduar. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve.